Ish kryeministri Sali Berisha ka shfrytzuar çështjen e tre inceneratorëve për të mbështetur akuzën se qeveria nuk ka prioritet sektorët jetik të ekonomisë së vendit. Gjatë një takimi me fermerët e Shkallnurit në Durrës, Berisha deklaroi se inceneratorët janë një skem për të marrë para nga buxheti i shtetit. Po ja u them që t'u informoj se në Ballkan ka vetëm një djegës. Nuk ekzistoi në një vend Ballkanit asnjë tjetër. Shqipëria 3. O po, kjo a Shqipëria 3 qytë, dhe s'jan asnjë që të një skem të vjedhim sa më shumë. Imaginoni ju në qofë se këto 410 milion euro do ishin investuar në bujqësi, në mbështetje të fermerëve, ku do ishim ne sot? Berisha premtoi se kur demokratët vinë në pushtet, qeveria do të rris buxhetin për bujqësinë. Fermeri nuk ka taksa. Fermeri rimbursohet për ato taksa që paguën me blerjet që bënë. Nuk do ketë taksa në shitje fermeri. Berisha përsëriti se 6 marsi për te zgjedhjes së kreutorit të bashkisë së Durrësit ka rëndësi për të ardhmen e vendit, duke i ftuar të votojnë kandidatin Ardian Muka. Zgjedhja e tij me datën 6 mars do të jetë mesazhi i shpresës madhe dhe i kthesës madhe që ne synojmë të ecim të sigurt drejt një fitorje të ardhshme të Partisë Demokratike. Bashkia e Durrësit është bashkia ku Sali Berisha ka shkuar më shpesh prej fillimit fushatës zgjedhore për 6 marsin.